Qirikontari i Partisë Demokratike shtyn për në 7 tetor mbajtjen e protestës. Sali Berisha thotë se Burgosi Ervin Saljanit është një thirrje lufte për opozitën, ndërsa paralajmëron një betejë pa kthim deri në largimin e Tiranës. Durrësi mbetet preferenca për turistë huaj edhe përgjatë sezonit vjeshtës, tur operatorët shprehen se në krahasim me një vit më parë vërehet rritje e prenotimeve ku interes të shumtë kanë polakët dhe shtetasit nga vendet nordike. Shqipëria është në listën e kuqe për sa i takon prekjes së tërimeve nga sëmundjet kardiovaskulare, ndërsa alkoholi dhe duampirja janë shkaqet kryesore të atakeve kardiak. Mjekët apelojnë për kryerjen e kontrolleve mjekësore në kohë. Një raport i fundit i Organizatës Botërore të Shëndetit zbulon se shqiptarët përdorin pa kritere antibiotikët. Më shumë se gjysma e popullsisë ka përdorur barna të tilla muajt e fundit, ku madje 15% nuk kanë marrë asë rekomandimin e mjekut. Zgjerohet harta e konfliktit armatosur në Lindjen e Mesme pas Hamasit në Gaza e Hezbollahut në Liban. Tel Aviv sulmoi këtë të dielë dhe bazat e militantëve Houthi në Yemen, sa ka gjendet trupi i pajetit liderit Nasrallah në Beirut. Drejtuesit e federatave të futbollit në Angli, Itali, Spanjë, Gjermani e Francë bien dakord që skuadrat të mbyllin merkaton e lojtarëve në 15 gusht. Kjo pritet të hyjë në fuqi nga viti 2025. Zonja dhe zotërim i mbrëmë, mirë se erdhët këtu në televizionin Klan. Ky është edicioni i fundit i lajmeve. Këshilli kombëtar i Partisë Demokratike shtyu për në 7 tetor mbajtjen e protestës kombëtare të thirrur pas burgosjes së Ervin Saljanit. Kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha ka paralajmëruar një betejë pa kthim për opozitën. Të hënën e 7 tetorit opozita do të ngrejë siparin e protestave me qëllim largimin e kryeministrit Edi Rama dhe krijimin e një qeverie teknike që sipas demokratëve mund të organizojë zgjedhje të lira e të ndershme. Vendimi u mor në Këshillin Kombëtar, i cili vendosi ta shtyjë me një ditë nisjen e protestave, duke lënë në fuqi propozimin e kryesisë. Të hënën me 7 tetor, ora 18 bëhemi të gjithë bashkë në Tiranë për të reaguar kundër padrejtësive me autorët vetëm Edi Ramën. Nga mbledhja me dyert të mbyllura, mësohet se në këtë protest nuk do të ketë fjalime dhe drejtuesve të forumeve u është kërkuar angazhim maksimal në terren, qëndrim të cilin e paralajmëroi edhe lideri i demokratëve kur foli për një betejë pa kthim, e dhëmb për dhëmb me atë që ai e cilsoi regjim të narkoshtetit të Edi Ramës. Të hidhemi në sulm me të gjitha mjetet e mosmbidhjes civile. Mjaftojnë vetëm disa mijëra prej tyre, të cilët sot janë gati në këmbë për rezistencë të qëndrueshme, por presin udhëheqjen tuaj. Për Sali Berishën, burgosja e deputetit Ervin Saljani është thirrje lufte jo vetëm për opozitën, por për të gjithë shqiptarët, pavarësisht flamujve partijak. Çdo opozitar, çdo qytetar, le t'i largojë flamurin partijak dhe të ngrejë vetëm flamurin kombëtar, flamurin e shpëtimit të Shqipërisë. Një mesazh Sali Berisha e adresoi edhe ndaj mediave, komuniteteve fetare si dhe partnerëve ndërkombëtar. Martin Luther King ka thënë se në fund pak mbahen mend fjalët e armiqve, por heshtja e miqve. Edi Rama, po keq përdor heshtjen tuaj. Ndonë se 7 tetori qelë si parin e protestave të opozitës në sheshe me qytetarët, revolta e deputetve demokrat do të njësë para ditën e së hënës në parlament, ku opozita ka paralajmëruar bëkim të seancës plenare. Kryeministri Edi Rama ka publikuar në rrjetet sociale fotot nga takimet që zhvillojnë në New York me lider botëror gjatë pjesëmarrjes në asamblenë e përgjithshme të OKB-s. Rama shprehet se kjo ishte një vizitë krenarie për Shqipërinë në javën e Kombeve të Bashkuara. Rama gjatë qëndrimit në New York ju adresua sesionit të 79 të asamblesë përgjithshme të OKB-s, ku ndër të tjera kërkoi që pavarësia e Kosovës të njihet edhe nga vendet që akoma nuk e kanë njohur, pasi ajo është e pakthyeshme. Gjithashtu ai mbajti një fjalim edhe në samitin për të ardhmen. Drejtuesit politik të Partisë Socialiste për Tiranën, kryebashkiaku Erjon Veliaj dhe kryeparlamentarja Elisa Spiropali nisën sot një tur takimesh në të gjithë qarkun si para përgatitje për zgjedhjet e 2025-s.
Fitoria e radhës së Partisë Socialiste do tjetë për rritjen më të madhe të pensioneve dhe rrogave. Kështu premtoi kryebashkiaku Erjon Veljej, i cili së bashku me kryetaren e kuvendit Elisa Spiropali, në cilësinë e bashkëdrejtuesit politik të qarkut Tiranë, zhvilluan një takim me strukturat e Partisë Socialiste në Kamës. Ky tjet mandati i rritjes më të madhe ndonjëherë të pensioneve dhe të rrogave e bën akoma më të qëndrueshme, më të rëndësishme, më të fortë zellin ton, misionin ton për fitoren e 2025-s. Kryetaria e Kuvendit të Shqipërisë, Elisa Spiropali, theksoi se gjatë fushatës së ardhshme elektorale duhet të flasë puna e bërë nga socialistët në qeverisje. Për t'i dhënë një fitore Partisë Socialiste Edi Ramës në Shqipërinë ton, e cila në 2030-ën duhet t'jetë antare Bashkimit Evropian dhe nuk mund të mbahet peng nga askush dhe për asnjë arsye. Sa më të dhunshëm, sa më agresiv, sa më të parësyshën t'jen, aq më pak vota do marri në Kamës, në qarkun Tiranë e kudo tjetër. Drejtuesit politik të Partisë Socialiste për Tiranën zhvilluan takime në të gjithë qarkun me anëtarët socialistë të Vorës e Kavajës, si para përgatitje për zgjedhjet e 2025-s. Edhe pse jemi në stinën e vjeshtës, dursi vjen të tërheqë turistët e huaj, pasi ka mjaft atraksione. Ndërkohë, turistët që e frekuentojnë më shumë janë nga Polonia dhe vendet nordike. Dursi vazhdon të tërheqë vizitorë edhe gjatë muajve të vjeshtës, duke shënuar një periudhë të zgjatur pushimesh. Turistët zgjedhin të eksplorojnë edhe atraksionet historike dhe kulturore të qytetit. It's a beautiful city. Është një qytet shumë i bukur. Ne vim nga Suedia dhe është hera jonë e parë këtu. Ndoshta do të kthehemi edhe vitin e ardhshëm dhe sigurisht do t'ju rekomandoja Durrësin të njohur vetëm i. Kemi 6 ditë që jemi këtu. Kemi vizituar Tiranën dhe Berantin dhe jemi argëtuar pa mas. Besoj se do të vim sërish vitin e ardhshëm dhe ndoshta do të eksplorojmë edhe veriun për të parë malet. Jemi nga Çekia, kam bler disa suvenire këtu. Kemi 4 ditë dhe çdo gjë po shkon mirë. Jemi duke e shijuar udhëtimin. Kemi një javë në qytet dhe po qëndrojmë në hotel. Jemi duke kaluar shumë mirë. Është një udhëtim i lirë dhe me leverdi për ne. Vim nga Finlanda. Operatorët turistik thonë se ka patur një rritje të ndjeshme të rezervimeve këtë sezon, ku pjesën më të madhe të turistëve e përbëjnë nordikët dhe polakët, të cilët po tregojnë interes të veçantë për vendin tonë. Ndërkohë janë të shumtë edhe turistët e aventurës që zgjedhin Dibrën. Dibra, me resurset natyrore turistike si Parku Kombëtar i Lurës dhe i Korabit, vazhdon të tërhiqë vëmendjen e turistëve të aventurës. Turistët gjermanë janë ata që kryesojnë, ndjekur nga çekët, zviceranët dhe nordikët, të cilët e zbulojnë Dibrën përmes tureve me motor apo biçikleta, si ky grup turistës gjermanë që do të kalojnë 2 ditë për të zbuluar Korabin. Është era e parë që vim në Shqipëri. Na pëlqen shumë këtu, njerëzit janë shumë miqësorë dhe të udhëtosh me biçikletë është shumë argëtuese. Ka një peizazh shumë të bukur, besoj do të vim edhe një herë. Shumicën e gjërave që pëlqen më shumë është e parë, nuk është turizëm masiv. Shqipëria është shumë malor, edhe i pëlqen shumë natyra. Përveç bukurive, ajo që marrin me vete këta turistë është mikpritja dhe shërbimi në qendrat ku akomodohen, duke bërë që të rikthehen sërish ose t'ju sigurojnë Shqipërinë miqve të tyre. Frekuentohet shumë nga turistët e huaj, përgjithsisht janë më shumë gjerman. Po të them që 6-7 grupe në muaj që janë të sigurt atë që vinë. Këto shumica e grupeve që vinë, këta vinë me guide. Guidat profesionale sigurisht që e lehtësojnë edhe më shumë kërkimin e vendeve që duhen vizituar patjetër në Dibër, ndërsa origjina e turistëve po zgjerohet gjithmonë më shumë duke t'i kaluar Europën. Flasim për sëmundjet kardiovaskulare, të cilat jo vetëm janë në rritje në vendin tonë, por po prekin edhe moshat e reja. Sa kaq, shefi i shërbimit kardiokirurgjisë Altin Veshti apelon për kryerjen e kontroleve të shpeshta mjekësore dhe në kohë. Sëmundjet kardiovaskulare janë vrasësi numër 1 në botë. Ataku në zemër, goditjet në tru dhe insuficienca kardiake u marrin jetën më shumë se 21 milion njerëzve në vit. Edhe Shqipëria ka hyrë në zonën e kuqe për rritjen e rasteve me sëmundjet kardiovaskulare, edhe tek moshat e reja. Sipas të dhënave zyrtare nga Instituti i Shëndetit Publik dhe Organizata Botërore e Shëndetësisë,
4 në 5 vdekje nga sëmundjet kardiovaskulare janë si pasojë goditjeve në zemër dhe goditjeve në tru. Në ditën botërore të zemrës, shefi i shërbimit të kardiokirurgjisë në Qendrën Spitalore Universitare Nën Tereza, Altin Veshti, thotë se edhe në Shqipëri po ulet mosha e të prekurve nga problemet kardiake. Kultura mjekësore për të zhvilluar vizita për zemrën. Çdo njeri duhet të paktën të ketë bërë një vizitë midis moshës 40 deri në 50 vjeç. E mira është ta bëjnë edhe më përpara, sepse sot po shohim gjithmonë një ulje të moshës të pacientëve që kanë probleme në zemër. Duhet absolutisht një eko, një EKG e bërë. Përveç faktorit genetik, janë një sër faktorësh të tjerë që po ndikojnë në rritjen e sëmundjeve kardiovaskulare. Trashëgimia, faktorë të tjerë të rrezikut mbeten gjithmonë duhani, diabeti, mosbërja e aktivitetit fizik, jeta sedentare, edhe këtë kulturë nuk e kemi. Dhe një dietë e rregullt jo e bazuar në yndyrna. 10.000 persona humbin jetën çdo ditë në Europë për shkak të sëmundjeve kardiovaskulare. Një raport i fundit i Organizatës Botërore të Shëndetësisë zbulon se shqiptarët përdorin pa kriter antibiotikat. Shqiptarët përdorin antibiotik pa kriter. Një studim i Organizatës Botërore të Shëndetësisë zbulon se 51% e shqiptarëve kanë përdorur antibiotik muajt e fundit, edhe për një infeksion viral. Studimi thekson se në mjaft raste, afro 15% e tyre e përdorin antibiotikun vetëm me rekomandimin e farmacistit dhe pa u paraqitur tek mjeku specialist. Kemi shtim të rasteve të pacientëve të cilët vetëm mjekohen duke marrë ilaçe në farmaci. Adultët paraqiten më shpesh në pjesën e farmacisë. Problemi kryesor është që antibiotiku është antibakterial, nuk është antiviral. Duke u bërë kjo lloj ngatërrese tek pacienti, ndodh që këto mikroorganizma të krijojnë dhe rezistencë. Studimi tregon se 56% e shqiptarëve besojnë se viruset luftohen me antibiotik. 60 deri në 70% të rasteve janë infeksionet virale. Ndodh që pacientët të shkojnë në farmaci dhe duke u bazuar tek simptomat kryesore që ata kanë, të marrin mjekime me konsultën e farmacistit. Shqipëria qëndron e katërta nga 14 vende që kanë përqindjen më të lartë të përdorimit të antibiotikëve edhe për të luftuar viruset. Mbi 60% e pjesëmarrësve ishin më pak se 40 vjeç. Arsyet më të shpeshta të raportuara për përdorimin e antibiotikut ishin për simptomat e ftohjes me 24%, dhimbjet e fytit, kollës dhe simptomat të ngjashme me gripin, infeksionet e traktit urinar dhe pneumonia u përmendën nga 9% e të anketuarve. Sipas Instatit, 75.000 persona në Shqipëri, kryesisht të moshës mbi 60 vjeç, që rezultojnë se kanë vështirësi në ecje. Vështirësia në ecje ose ngjitje të shkallëve është aftësia e kufizuar më e përhapur në popullatën shqiptare. Të dhënat e censit të vitit 2023 evidentuan se rreth 100.000 persona janë me aftësi të kufizuar në ecje, dhe shumica e tyre afro 75.000 përket grup moshës plus 60 vjeç. Kjo popullat ka bashkëekzistencën e shumë smundjeve. Si rezultati kësaj, shoqërohet me vështirësi në ecje. Ndër problematikat më të shpeshta janë sigurisht problematika me zhvillimin muskular, kockor, deformimet e lindura ose të fituara gjatë jetës, janë probleme të ndryshme neurologjike. Këshilla kryesore që jepet është diagnostikimi në kohë i smundjeve bazë, pasi kjo bën që problematikat me ecjen të jenë më të vonshme. Për shembull, artritet e ndryshme, smundjet reumatologjike të ndryshme, ka një kurë, e cila përmison shumë vështirësinë në ecje dhe funksionimin normal. Po ashtu aktiviteti fizik ka një vlerë shumë të madhe për mirë funksionimin e organizmit ton. Ka mosha që mbas e kanë të pamundur ecjen apo aktivitetin fizik, por ne propagandojmë lëvizjet në karrike. Të merret mbas edhe me ndonjë aktivitet artistik. Shumica e personave plus 60 vjeç me vështirësi në të ecur rezultojnë se janë të gjinisë femërore. Do të ndalemi tani në lindjen e mesme ku harta e konfliktit është zgjeruar. Endik. Izraeli hap një front të tretë lufte kundër militantëve pro-iranian. Pas ditën e kësaj të diele, avionët luftarak izraelit bombarduan edhe pozicionet e militantëve të grupit Jemenit Huthi, alati Hezbollahu dhe Hamasit. Në shënjesër pas ditën e kësaj të diele, ishin portet dhe centralet e energjisë në qytetin Ras Isa dhe Hodeidai, që dyshohet se përdoreshin si baza nga militantët e Huthit. Bombat izraelite shkaktuan shpërthime të mëdha, sulmet u konfirmuan edhe nga zëdhënësit e organizatës Jemenit, të cilët thanë se mbështetja e tyre për rezistencën ndaj Izraelit nuk do të ndalet. Ministri i Mbrojtjes Yoav Gallant
tha se mesazhi i sulmeve të fundit ishte i qartë se asnjë vend nuk është shumë larg. Paralelisht, bombat izraelite nuk u ndalën këtë të diel as në Liban. Në Shinjester ishte sërish lagja Dahide, në jug të Beirutit, aty ku të premten humbi jetën edhe kreu i Hezbollahut Hasan Nasrallah. Sipas të dhënave më të fundit, në atë sun veç Nasrallahu u ekzekutuan 20 eksponent të grupit pro-iranian. Mediat izraelite hedhin dyshime që shpërthimet nuk ishin shkaktar të drejtpërdrejta të vdekjes së Nasrallahut. Kreu i Hezbollahut ndodhej në një bunker të sigurt, por ai humbi jetën nga asfiksia, pasi bombat i shkatruan të gjitha hyrjet e vendstrehimit, dhe sa i qëndroi gjatë në agoni para se të ndronte jetë. Sipas Reuters, trupi i tij është gjetur, ndërsa ceremonia mortore do të mbahet të hënën. Irani ka paralajmëruar hakmarrje për këtë ngjarje, ndërsa si mundësi po shihet edhe dërgimi i ushtarëve iranian në Liban, si kundërpërgjigje ndaj një ndërhyrje të pritshme toksore nga Izraeli në jug të Libanit. Do të ndalemi tani në Austri, ku duket se zgjedhjet aty ka fituar ekstremi i djathtë. Ashtu siç edhe pritej, Partia e Lirisë Ekstremit të Djathtë duket se është fituesja e zgjedhjeve të përgjithshme në Austri që u mbajtën këtë të diel. Sondazhet e realizuara pas mbylljes së qendrave të votimit i japin asaj 29.1% të votave, ose 13% më shumë se në zgjedhjet e vitit 2019. Në vendin e dytë me 26.2% është Partia Popullore e Qendrës së Djathtë në pushtetin e kancelarit Karl Nehammer, e cila ka marrë rreth 11% më pak vota se në zgjedhjet e shkuara. Në vend të tretë renditet Partia Social Demokrate me 20.4% të votave. Nëse projeksionet e sondazheve konfirmohen edhe nga votat në kuti, kjo do të ishte fitoria e parë për Partinë e Lirisë në Austri. Gjithsesi, kjo forcë do e ketë të vështirë të krijojë një qeveri, pasi shumica e partive të tjera kanë refuzuar të bashkëpunojnë me të. FPÖ është një forcë euroskeptike dhe që kërkon marrëdhënie miqësore me Moskën, dhe fitoria e saj konfirmon mbështetjen në rritje të forcave të ekstremit të djathtë në Europë. Një terminal i ri për autobuzet e linjave në veri do të ndërtohet tek thesa e Kamzës këtu në Tiranë. Sa kaq kryetari i Bashkisë Tiranës Velia i tha se ai do të jetë 5 herë më i madh se terminali lindor. Nis ndërtimi i terminalit të autobusëve tek thesa e Kamzës. Gjatë inspektimit në terren, kryebashkiaku Erjon Veliaj tha se problemet me pronësinë që e mbajtën peng prej 9 vitesh, zbatimin e këtij projekti kanë marr fund. Kemi pasur një seri gjyqesh pa fund. Edhe kemi provuar në vetë parë lëkurë se çfarë do thotë drama e një gjyqësori, e një sistemi të shkalafitur totalisht pronave, të zaptuesve, të legalizimit të hipotekeve, po më në fund ja kemi dalë që të fitojmë gjitha betejat. Teksa u ndal tek investimet e bashkisë, një prej cilëve është edhe terminali i ri, i cili do të jetë 5 herë më i madh sa i lindor. Veliaj tha se ky projekt do të jetë zgjidhje për trafikun në kryeqytet dhe se sulmet e opozitës nuk do e ndalin punën e bashkisë. Unë e di që gjithë projektet e mëdha sulmohen, jo po do kalosh me trupin tim, jo po këtu skalon, jo po kjo është vie kuqe, vie verdh. Ndërkohë pam që shkatrimi këtyre vijave idiote imagjinare në kohën e disave prodhoi rezultat ekonomik për gjithë zonën e lagjes Rilindja. Terminali tek thesa e Kamc do të jetë kryesisht për linjat e veriut, jugut të Shqipërisë dhe linjat e tjera ndërkombëtare që shkojnë si nga veriu edhe nga jugu. Lezhë ka tërhequr dhe vjen të tërheqë turistë huaj, por jo vetëm për detin, por dhe për trashëgiminë e saj kulturore. Konsiderohet si një thesar, ndaj dhe etnologët dhe kostumografët kanë kthyer syt nga tradita, duke folur me krenari për veshjet popullore të zonës së Lezhës. E pasur me kostume popullore, një nga manifestimet më të fuqishme të traditave dhe dokeve të kësaj krajine. Sollo në ditën e trashëgimisë kulturore ngjyrat, historinë dhe element identiteti, të ridimensionuara në pavione të veçanta. Kjo është bërë për të nderuar, respektuar dhe për të vlerësuar mundin e sakrificës së natyrës, qindra njerëzve, ndoshta edhe mijëra njerëz, se kanë kujdesur për objektet trashëgimisë sonë kulturore kombëtare, por edhe vetëm trashëgiminë materiale, po edhe trashëgiminë shpirtërore, objektet të cilat realisht janë për shkak të amortizimit ndër vite. Janë gati në mundtien dhe gati në degradim, por që jemi mundu të bëjmë maksimumin që ti rehabilitojmë. Të ruash traditën në shumë tepër se sa të qepësh një veshje, ndaj dhe për kostumografët. Rëndësi e veçantë po jepet prej disa vitesh restaurimit të veshjeve popullore. Përveç riparimit të kostumografisë së vjetër, aktualisht po merremi që të qepim dhe kostumet tradicionale të Lezhës të stilizuara normal.
veshjet e vendosura në Pallatin e Kulturës, ambientet e të cilit janë rekonstruktuar, janë një tjetër atraksion turistik për qytetin e Lezhës, që ofron një ndërthurje të turizmit kulturor e historik, me ato të aventurës dhe plazheve të mrekullueshme të Adriatikut. Shpresa Pikal është zgjeruar duke hapur dyqanin e saj të parë dhe në qytetin e Vlorës, pajisjet inovative ofrohen për klientët në cilësin më të mirë të tyre. Shpresa L me një dyqan të ri jo në Tiranë, por kësaj radhe në Vlorë. Duke parë interesimin e klientëve, Shpresa L, e cila është specializuar në tregun e informatikës dhe pajisjeve elektronike, hapi këtë të shtunë pikën e re pranë qendrës së qytetit Bregdetar. Besmir Zotaj, menaxheri i dyqanit në Vlorë, shpreh se kësaj herë rrisit janë pajisjet më inovative që do të vinë në shërbim të klientëve në cilësinë më të mirë të tyre. Shpresa L vjen në qytetin e Vlorës me një gamë të gjerë produktesh me cilësi të lartë dhe me çmime konkurruese. Me rastin e hapjes dyqanit fillojnë dhe ofertat ku janë të përfshirë smartphone, tablet, laptop dhe Dyson. Kompania Shpresa L funksionon prej 21 vitesh dhe është shtrirë duke u integruar në të gjithë territorin e Shqipërisë. Me cilësi dhe çmime konkurruese tashmë në Vlorë, në rrugën Pelivan Leskaj pranë rrethit të Skelës. Shpresa L vjen me cilësi dhe çmime konkurruese tashmë në Vlorë. Mirë këtu përfunduam këtë edicion lajmesh, zonja dhe zotërinj, ju faleminderit për vëmendjen. Natën e mirë.